dyshitës telefonash, një taksist dhe një roje ishin dëshmitarët e ftuar nga prokurori special Abdurrahim Islami. Në gjykimin ku për sulmin në kuvendin e Kosovës të akuzuar janë 4 aktivistë televizës vetëvendosje. Mentor Krasniqi shitës i telefonave të përdorur në Prishtinë, tha se ishte ftuar nga prokuroria për të dhënë një deklarat lidhur me një telefon që e kishte shitur. Çfarë telefon? Sa ku e keni mbajtur në pronësi? A telefon që po deklaroni të tipit Samsung, sa ku e keni mbajtur në përdorim ose shpëtëzim ose një muaj? Sa më kujtuat asë një muaj? Nokia në këmbonë të morë Samsung. E qarë? Me dytë në shkjala. Samsungën me Nokia. Ati nuk e dhjani. Dhe sa ti personi, me të cilin i ka ndru telefonat, nuk i adi emrin. Por, e një, po, e një. Atëherë, pushe. Kënë dhe pse u dënim, nëse nuk i adi emrin? Charlie, Charlie. Charlie dëshmoj të martë në gjykim, ndërsa prokuroria pretendon se nga telefoni për cilin foli dëshmitari, u shkarkua emaili i pranimit të përgjësis për sulmin në kuvend. Pas shqitësit të telefonave në cilësinë dëshmitarit, uftua Remzi Zogjani, taksis nga Prishtina, i cili uftua për të dëshmuar lidhur me një bartje të një vajze, që prokuroria pretendon se ishte e akuzuara Adea Batusha. I pyetur nga avokati Ramiz Krasniqi, dëshmitari Zogjani tha se nuk ishte i sigurt se kë e kishte transportuar, por shtoi se kujtesën ja kishin ndihmuar kiflet. Qatë person që e fa në video, a ishte i njejt me personin që i tha, faleminderit për kiflen, kiflen. E kom borë kiflen dhe se kom shqeqo ato mirë ftyrë. Pa i person që e më kam publiku vit, me video hymë këtë temen, edhe qaj person të nuk kujtu ku e kom qu, gjatë rrugës, që më jepi kifle. Dhe ta do tjetë i njejt e atër. A ishte i njejt e as ishte? I njejt, i njejt e. Ishte i njejt. Me gjitha të, dëshmitari tha se nuk ishte i sigur që vajza fotografinë së cilës e identifikojnë e polici, kishte hipër në taksinë e ti. Dëshmitari fundit në gjykimin ishte roja i agjensionit pior të Kosovës Skender Imeri, që e kryen punën e ti në objektin afër vendit ku sulmua kuvendi i Kosovës. Në momentin e sulmit të ndërtesës, kam qenë në shitore. Ku është në shitore? Vala për të thejës të shkolla Elena Gjika. E cila gjendet në përbal shkollës Elena Gjika. U një që e krizë, është dëgjuar një kriz? Po, së ditë, ku zhjën bërë krejtë, o të gajë rrugë o më shkjatë. Kur është dëgjuar kriz ma? Jo, nuk e keni parë, e keni parë vendin ku është shtetë? Jo, jo. Imeri tha se e ka parë një motor duke levizur në drejtim të kundërt me të, ndërsa në të ishin vendosur dy persona, por nuk ishte shumë i sigurt. Imeri gjatë dëshmisë e ti, tha se deklaratën që kishte dhënë në polici, nuk e kishte lexuar sepse nuk kishte pasur syze, ndërsa policët nuk ja kishin lexuar sepse tha se kishin qenë për ngut. Seanca e radhës do të mbahet në muajin shtator, ndërsa gjyqtari paralajmëroi se do të lëshoj urdhëresë për sjellje me forcë për 3 dëshmitarë që nuk ju përgjigjen gjykatës.